Klubi handbollit Kastrioti në ndeshjen e së shtunës përballë ekipit kundërshtar Sloboda ka shënuar fitore dhe përveç rezultatit ka zhvilluar lojë të mirë e drithëruese për publikun. Fisting Jashari, kryetari i klubit, ka treguar se ndeshja nuk nisi edhe aq mirë sa e kanë menduar, por angazhimi i handbollistëve që i atill sa e riktheu situatën në favor të klubit duke shënuar fitoren e dëshiruar. Në vërtetë, çton ishte një ndeshje realisht një ngjarje shumë e madhe. Jo vetëm për handbollin Ferizajës, po për gjithë handbollin kosovar dhe në barë kontar, mund të them gjithisht. Ishte një ndeshje shumë e furë, shumë burnore, ku me vërtit fillimin nuk e kishëm edhe ashtë mirë pas një disa vandashi, dikun prej 8 golave, ishëm një periudhë kohore. Me thonë drejten, nuk kam besu që nështë do arrim të akseme dhe pot Afrika, se ndoshta do pësojnë da një debakl në këtë ndeshje. Mirë po angazhimi djemë e kam bëhet pa mundur në bënjë mrekulli, pa dyshim që duhet me potencuar edhe strategjia trenirin dhe rimgjer ka e bëri punën e vetë, ku gradualisht në fillon dhe mund të ashkin rezultatin prej minus 8 e përfundun pjesën e parë në 2 golat sa vandash prej Slobodës dhe nga Tuzla. Edhe fundi ke shumë i mirë për një, sepse arritëm të akthim rezultatin dhe të arritëm të asigurim një fitore shumë e blirë, që do kisha potencu, sigurisht do jetë një vlerë e shtuar për mbarvojtjen edhe të kampionatit, dhe mund që do fillojnë, veç ka fillu realisht, e pse jo edhe tash ndeshën që e kemë të djelen në bronje, shpesojmë që tjetë ajqesi që do mund të asigurim kualifikimin të dalin të utjen me garat, vazhdojnë të utjen me garat. Kjo fitore i dha vullë që ne jemi Kastrioti, ne jemi klubi e një qytete që frimon me hëndbol, edhe ne jemi zemra e hëndbolit kosovar. E u tregu edhe paracidje e fundit amon me Slobodën, ku shumë qytetarë, Ferizajas, jo vetëm qytetarë nga Ferizaj, po nga gjithë Kosova, edhe nga Maqedonia, kishim miq edhe nga Shqipëria, edhe nga mbështetën, edhe domon nuk i zhgënyum ata, ju tregum që na jem krenaria e këtu qyteti, na muj me bëgja dhe thmoja. Lulzim Shabani, një nga lojtarët që jep angazhim maksimal për ekipin, tregoi se motivim për sukses ishte përkraja e publikut masiv që u qëndroi afër në ditën e ndeshjes, ndërkaq loja nuk ishte e lehtë për shkak të presionit individual rreth çështjeve politike, ka thënë Shabani. Kjo fitore jo vetëm për shtetin tonë, por edhe si klub kemi pasur shumë arritje të mëdha, se e kemi ditur forcën që ne ka pasur kjo ekip, po pa marr parasysh jemi këtu ndërhyrë në mënyrë shumë të mirë edhe e kemi marrë ato pregaditjet më të mira që kemi pasur nga ona trajnerit, e ke dhonë maksimumin së bashku me publikun që na ka ndihmuar shumë edhe kemi arritur deri te qëllimi. Eron ka qenë loja mjaftueshëm, duke marrë parasysh që kemi pasur pak presion quaj ashtu edhe nga ona e jon individuale, se kemi ditur që jashtë sportit kemi edhe disa inote politike, kështu që jemi munuar të shfrytëzoj maksimum këto dhe të qesëm edhe në njërën e shtetit të përfaqësojmë njërën më të mirë. Pika ky që them ashtu, ka mujtë me qenë publiku i madhë i cilë në kaonë në shtetit, jo vetëm i qytetit tonë, po edhe i gjithë Kosovës që kanë qenë tasha mirë të embullit, dhe i falenderoj të gjithë në mos të madhe. Ndeshja kthyese me ekipin nga Bosnia do të zhvillohet këtë të diel, ndërka të shpritshmërit janë për fitore edhe më bindse. Kemi pasur shumë gabime, si në depërtime, si në shutime të veçanta të lojtarëve, lojën e fundit këtu në Ferizaj, kështu që të dielën jemi fokusuar më shumë në taktikat individuale dhe jemi duke u përmirësuar shumë, kështu që mendoj të dielën do ta kemi shumë më lehtë se në Ferizaj dhe do të kthehemi me fitore. Ekipit të Kastriotit së shpeti do t'i bashkohen edhe dy prurje të reja.